përgjigje të gabuara? Po, sigurisht që po. Dhe komente të gabuara 7 maj, një datë me shumë kuptime. Shumë kuptime. Dhe me shumë keq kuptime. Kush është e preferuara jota? Keq kuptimet. Nga cilat, çfarë të kujton 17 maj? Çfarë është për ty 17 maj? Nuk e di, se është me qytet e kuptuar. E kuptoj, në qytetin tënd. Në qytetin tim? Ku jo? Në qytetin tim, për shembull, është marrveshja Rama Basha. Me 17 maj u takuan dhe dhe ndonjë ngjat. Mollë është edhe festë diku. Nuk e di për çfarë ke fjalën. Ndërkohë në 17 maj është shëmbur edhe Teatri Kombëtar, tamam. Mirë po qesh apo? Më fiks në atë datë që duhej. Për treguar dhe një mesazh. Çfarë mesazh? Ama afër. Se them dot. 069 069 27 22 27 2 miq të dashur, presim telefonatat dhe mesazhet tuaja. Disa kanë ardhur në fakt, do përpiqem të i përcjell sa më shpejt. Turbi madh përqafon Vučićin dhe nuk çohet në këmbë për Albin Kurtin. Besoj e kuptuan shqiptarët sa fallso ishte ajo ulja ngjyrë para emigrantëve dhe administratës në Greqi. Isha ulje e bukur. Ishte kështu si. A isha rani? Ulje e kryqëzuar. Ja keni varë telefonatave veç me muhabete në studio, si ja deputetja që u larguan mbylli bisedën me ju, më mirë dëgjoni popullin, se populli di më mirë të vërtetat se mjeshtrë, se mjeshtri. I largoni njerëzit nga televizori juaj, se shumë telefonues që kanë folë te ju flasin te Report TV, media të tjera, se nuk i lini hapësirë me folë te ju. Ta dish ti se sa vuj unë rani. Ta dish ti sa hapësirë kërkon gjën tjetër, më vjen si mesazh kanë për demokratët, Rama nuk distancohet dot nga Velia, pasi hekurat janë gati për bashkëpunëtorin e ngushtë që është vetë Rama ndaj. Megjithë zullum nuk është kërkon dot për ta bërë kontingjent drejtësie. Ai e ndihmon Velien indirekt duke mbajtur doktorin në izolim, se ndryshe populli do nxirrte jashtë Velien nga bashkia në një thirrje të vetme të Berishës, po të kryesonte fizikisht protestën. Faleminderit, kaq kisha sa për sqarim. Edi Ramën duhet ta frenojnë që mos i fusë hundët në Kosovë, ai është bashkëpunëtor i ngushtë i Vučićit kundër Kosovës. Vazhdojmë me telefonat. Çetje. Ndërime. Ju përshëndes për emisionin. Edhe ne. Po, atë kurve nga Vlorë, që kështë marë. Ja, ja, ja. Jo, së deputete të shinu, mund të flasim i këtë. E pe intervistën me sigurisht zonjën e Sure, intervistë e këtë shmërisht. Përshëndetje, Rama në samitin e Malizit do li zbuluar para ndërkombëtarëve se ne i njohim pa fytyrësinë e tij. Mirëmëngjes, sot do të flas për nacionalizmin e Ramës, më shkas nga deputetja socialiste që na foli për patriotizmin e babait shpirtëror, ku theksohet që ngriti një sër problemesh mes Athinës, që ja tha qeverisë greke. Duhet i them zonjës, kur problemet dhe kërkesat që kanë dhe qeverisë greke bënë mënyrë zyrtare dhe jonë mitingje elektorale, dhe me se kuptoj unë këto prioritete, Rama i kanë mandatën e 4, se në 3 mandate nuk ngriti apo t'i përmënte këto tema. Prap, deputetës patriotizmi u pa jo largë se 3 ditë sa vitën e djeshëm, ku vlajnë nuk denjohi të takonte. Me je pranoj. Mirëmëngjesi për takimin Rama Kurti, mendoj se Kurti nuk ka asnjë arsye të japi dorë njeriu të madh të shqiptar që ka prodhuar historia. Dakord, mesazhe nga Vlora na vijnë shumë. Mirëmëngjes, kam i kesha në Greqi dhe në Athinë, as nuk begenisën ta diskutojnë se çështje takimin e Ramës atje, jo më të shkonin. Po mirë. Pasi patronazhistës që kishte ftuar në studio, okay. Vazhdojmë telefonat. Alo, mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Përshëndetje. Përshëndetje. Më thoni. Po? Dy dashnorë Venedikut, Lulzim Basha me Edi Ramën te Banki Çadra. Kjo është. E vlerësoj shumë përgjigjen tuaj. Ju përshëndes. O Flavio, çfarë ishte ajo që kishte deputetja që kishte ftuar që fliste për shqiptarin? Po mëva. Ciao Flavio, 17 maj ditë fatkeqe, shëmbje teatrit. Prandaj të gjithë në orën 18:30 përpara sheshit të teatrit. Sot jo përpara teatrit, se nuk është më teatër. Mirëmëngjes Syri, me këtë qafokun. Qafokun e kemi kolegën, nuk mund ti. Ese da i mbaon sa gjera. Mendova se do kishte të ftuar sot për gabova, fundjavë të bukur të fala Elisës dhe Ballukut. Çfarë kanë ato? Të fala paç, të nuk e di çfarë kanë. Flavio, çfarë ftonin në emisionin tuaj këta tipa? Dakor. Ciao Flavio doktor, Rama dhe Albin Kurti u sot si një kapë bande mafiozësh, tradhtarë shqiptarëve le të vinë në Rom se ja tregojmë ne emigrantin aty me protesta do e presin deri në Milano. Flavio, pse kush na u theq në Vlorë një shpresë shumë, thotë një tjetër, të mos ketë një paradë LGBTQ, pasi Dina Kërisht sot fëmijë nga shkolla fillore janë thirrur në një gjoja ekskursion tek Pallati i Kongresëve, pastaj te Kryeministria dhe më pas te Presidenca. Nga rilindësit e turpshëm çfarë nuk pret? Interesant. Ndoshta duan që fëmijët të takohen me kë? Komunitetin? Jo re. Ndoshta. Jo re. Por. Jo re. It's raining men.
Kemi ca, e kemi DJ-in që feston sot. Ky dhe John Travolta, vafin. Uba! Më gjithë syri, fjellimi zonjës Skalaja më brëmë në rrugën e shpresës, është një fjellimi madhë për fatet e popullit, preku ato deputet demokratë që mendojnë për rrugën e tyre dhe jo për fatet. I thonë një fjale metaforit, dërë do plumë, këtë e tha zonja më brëmë, pa ju trombi, që e ti bomba lëpëndur e lëtovë, që i dhe në bashki një drejtë reale. Edhe ramë më këshuar dhe në pushtet, duke bërë puqë shteti. Dakor, të... Ndërkohë, flamim gjithë se morë vesh lajmin që ka pasur lajmë për bombë në shumë shkolla në Tiranë, po dhe ka dyshime që është thjesht krim kibernetik. Krim kibernetik. Nuk besojmë që të jetë vërtet, dhe mbi gjitha lutemi që të mos jetë sigurisht. E vërtet, por ka pasur her pas here njoftime për bombë. Kaq pa zotën ta me gjithë kush është. Mirë ngjesi çuna thotë paguim lek për të ndjekur dhe nuk pres nga këta në një gjë. Dhe nga partia Vlorës, se Vlora ishte në komunizëm, nuk kemi pas lidhje me atë qytet. Në ata nuk është plotësisht e saktë kështu. Megjithatë, përshëndetje Flavio, Brekushi nuk ngrihet nga vendi që t'i jap dorën Kurtit, se i ka mbush poturë ditë ëmbël nga Abazi. Abaz, falenderoj, ne vazhdojmë me një telefonat. Alo, mirëmëngjes. Mirëmëngjes juaj. Përshëndetje. Dorës shikoj edhe fëmijët me balona me flamurin e LGBT-s. Pse? Është të mërshme. Pse? Sipse. Kanë ngrit balona, kanë zirë fëmijet me balona me flamurin e LGBT-s. E dyta, po më po. E dyta, që to nuk janë thjesht LGBT apo shpurë orgjie etjera. To janë tradhtarë në mënyrën më të tmerrshme. Nuk e imagjinon dot sa tradhti i bën to ti kombi, këti populli, Në fakt është fatkesisht që sepse nëse do të kishte popull do të reagonte do të për jo për 24 orë, për një orë do të mbledhë gjithë Shqipëria atje, do të zhbënte, do të shkilte me këmbë, do të hidhte në koshat e në plerat e historisë këtë shpur bande që mirë ne që e jetojmë dhe jetojmë mirimin më të madh që ka kaluar historia botërore, jo historia shqiptare. Është drejt. Qoni shqiptar, qoni zgjoni, nëse jeni popull, nëse jeni turm, pastaj disni në mjerimin që e ka sjell kjo. Delikat, delikat mesazhi juaj. Flavio ka mbaruar ai vend, se lëshon ai gjati, të dashur prindër, sot shkolla mori një email për kërcënim me bombë, emaili është dërguar nga grupi i numrit të madh shkollash nga një adresë ruse. Njofton policinë e cila solli në shkolla ekip ekspertësh. Nxënësit gjithë kontrollit janë mbajtur jashtë ndërtesës, domethënë çdo gjë është në kontroll, paktën kaq është sakt. Ndërkohë, miqtë të dashur, kam përshtypjen se do ta mbyllim gjendin. Di dhe faleminderit. Çfarë do bësh pas emisionit sot? Unë? Nëse është dhe data. Do gjenja dy të llumbaca domun, ngrep. Të llumbaca do jesh ato ku ti ku ti. Qartë, miqtë të dashur, faleminderit shumë për çdo sytë veshje na keni kushtuar gjatë kësaj jave. Unë uroj që të keni një fundjavë të mbrothët dhe të paqtë. Faleminderit që më ftove. Me kënaqësi gjen Pietrin. Si me kënaqësi. Projektet e tua për fundjavën do i zbulojmë të hënën miqtë dashur në 700. Deri atëherë puthi dhe përqafime, po vetëm kështu, puthi dhe përqafime vetëm sot që është data vetëm hetero, kështu. Ne jesh përplasim me kokë. Ose një çka larg. Alarm. Sa ndryshe vallai.